Ndërtuar pothuajse zgjohen në katin e tretë të kullave, ato kanë pasqyruar vlerën e një familjeje shqiptare. Dikur se cila shtëpi ka posedua një odë, ndërsa sot ato mund edhe të numrohen. Kulla dhe oda e Osmon Jakupit në Skivjan të Gjakovës është më e vjetra në këtë fshat. Kjo kullë I ka për 1300 vite. Strëgjyshi jam e ka ndërtu. Asme Jakupi, drejtë Jakupi. Atër ka qenë Hasani Drizi, pa gjyshi jam, atër konë Ibra Jakupaj me vlazen. Gjatë luftës u dëmtu paka shumë, po këna rënëvu. Këna rënëvu kulmin, këna rënëvu do shkallë, do dyrë, tash munduam me rujtë edhe na, si brez, edhe sa të munduam na, do t'ja bëmaja kulturën si atë pamjen sur ka pas për parën. Ta shufi të arvën. Nga pamja jashme, duket e ruajtur ndonë se dy koatet e tjera janë në gjendje jo të mirë. Koati I tretë me odën dhe divahanen si që është shuajtur me parë janë të njejta, madje edhe me disa veçori shumë interesante. Shifin aty, dy frangji, thiren, është vendi dy bletve, kanë qenë blet për parën. Nuk këmë pa në kulla tjera, ka kam shku nuk këmë pa kështu. Më karo rasti edhe mu me homo mjallit aty, nga këtu që një të bledve. Shpërreti për foran që I thujmë u gjokë këtu, të endolat e uds, të ndivahon e ka jënë dy shëflak firet, është në banje për mrapa të në gjitë me odën e burave dhe me ndivahonës që ka thonë për foran, është të gjokë I ndivahonës për mësafirë shemën që ka nëjtë Divanem. Dera e familjes Jakupi në Skivjan ka qenë mikpritse dhe e hapur për shumë musafir, jo vetëm të fshatit të cilët kanë qëndruar me javë. Tu kanë prit njerëz, kanë përcjell njerëz, kanë flet njerëz, me kanë një javë, dy javë, kur ka pos shemull, ndik, kanë majt njerëz me kanë dy javë, tri javë. Plesh prej stogut e derin Gjaku, ndeçane, vokshë, dranace, prej lepe këta. Plesh që kanë I në njofë me ta, sepse kjo kullu kone e asmi Jakupit të sërke, a koni një e shumë më zu, I drejtë Jakupit, asmi Jakupit, kanë najtë njerës të hasit, të Shqipëris, të Prizrenit, Gjitha treja shqiptore kanë najt njerëz këtu në këtë kullë. E tillë ka qenë falë autoritetit si haxhi që prindi I tij kishte në fshat dhe që vendimet e këshilla që u ka dhënë banorve asnjëherë nuk janë refuzuar nga askush. Prindi jam ka qenë haxhi, ka qenë qabe edhe ka pajtu njerëz si në këtë kullë, si në përhoda tjera. Ka qenë në qabë, dhe puna gjithë, ka fajtu njerëz edhe ku me një autoritet shumë të madhë, si në fshatë, hënim dhejtë për I shotit, ma kanë respektu, e kanë ndëru. Sot kjo kullë ruhet me shumë fanatizëm nga Ardisoni, nga se një arsye me shumë që të mos largohet për kundër që është me I riu I familjes ka qenë pikërish për emtimi që I ka dhenë babaj të ndjerë. Jam lindë, jam rikit kullë, edhe besoj që të të mbaj këtë kullë, sepse kam e mënet për babës, për babëgjishit, që më kam, këmë ri me më ri, babëgjishin, përsu dhe mos si gjithë shqiptarë që dalin njështë, si gjithë vlazën motër që dalin njështë, unë I këmë thonë për indi që nuk pranaj me dalë jashtë, do të ruja tranditën e vjetër, së kërë ti që nuk I dalë jashtë, ka ndalë vlazën tu, unë është Ti ki pranu me lajt me babën të në Kosu, ashtu që dhe në vetin, në tru në vetin, ashtu këm pranu dhe vetë. Shpresa Ardisonit është që të ruhet kjo kullë si shenje, jo vetëm e familjes të ti, por edhe gjithë fshatit Skivjan.